I fortë ka pas thonë edhe qoftë se nuk ki, do më thonë, qoftë se nuk ki ftesë për me shku me një galla apo një koncert, shko. Ndodh shumë ma shumë sa me nejtë te shpia. Bravo. Normal. E provokon. Po të shko, provoko, bravo. Që aty frikon shumë. Që, për shumë, Fashion Week unë kur kesh, unë nuk pata ftesë për Bottega Veneta. Edhe ndodhë të carën vetë. Edhe prapë se prapë unë shkova. Qa ashtu? Edhe e krijova mundësinë për me kanë prezent aty. Ku ka pas njerëz si Jacob Elordi. Apo kupton? E, ja aty ti ban connections. Aty do se ki shku, automatik mundet me ndodh shumë më shumë sa me në shtëpi në shtrat. Normal. E që a më beson diçka që të bisedë mental, do të thonë mindset kejt, të më kishin juh para 5-6 vjeti, kom bo syzat kështu, ja pra konferencë, që sene. Po valla, jam kon full inspirim që të. A mo njerëz shumë po ndikoj ke qëto se tani veç pi menoj që sene të s'po bëj sikur gjë. Në action. Mendimet janë shumë rrezik. E, librat nëse lexoni, duhet mi normal që duhet mi kuptu, po s'duhet mu me fol me libra. Duhet me fol me vetën, me më kon me Po jo teori por praktik. Eksakt. Po duhesh me menu që atë libër e ka shkru dikush. Po librat janë eksperiencat e të tjerë, ti mëson prej eksperiencave të tjerë. Pa praktik s'ka. Që me një moment veç çfarë. Dashuroj librat. Njëjtë. Pa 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 pa. E problemi që mo nuk hinsha në action. Se po, du të edhe teoria dhe praktika ndryshe, atë du të edhe me një praktikë. Kurse me një moment e kom dalu. Se unë më të kallzu për tenis gjithë ditën, po kur ti kur se kap tenisin me lujt, s'ë mësosh tenis. Tani si, nuk i karakter, ti lexon tani veç sipas që ke lexuar. Ja. E ja nis me menu, tani mas 40 vjet e thua, i bë 40-50 vjet. A di sa shpesh mendoj, a thu ku jam në 5 vjet. S'ban. Po a thu? Veç besoj procesit. Trust the process është një një sen që kam mësu këtë jetën edhe është shumë e vërtet. Edhe kur ndodh gabim, akceptoje. Edhe punë. Ju kon procesi. Po mos ja lejo vetes me but njëjtin gabim dy herë. Po dhe proces. Gabimet janë gjaja më mirë që mundet të ndodhin. Mund të ndodh, bravo. Njeri qysh menon që mëson, janë dy shkolla për mu, ose mëson pi tjetrit, ose pi gabimeve tua, s'ki shkollë tjetër. Po, me këshirë fund ditën, nashta s'u konë për gabim? Po edhe do njerëz nuk mësojnë. Gabimi, kur të reflektosh mas shumë viteve, e kupton a kanë gabim ajo, apo tash dosht për me. Edhe një fjalë më pëlqen. Ata thonë, amerikanët thonë, "The universe doesn't make mistakes." Do më thonë, natura kur nuk ban gabim. Veç besoj naturës, hec me naturë, hec me do më thonë me s'ban gabim. Do më thonë, kjo i bjen, edhe kur ban gabim, akceptoje se nashta koni do më thonë. Nuk kena afekt emocional me një gabim. Ludo. Për që ata na thojnë. Nuk kena afekt emocional për me një është gabim as është. Se je në afekt emocional, ti e menon që është gabim. Gabim po nashta që ashtu ka. Po. Disa ditë thu jemi se kur gjosë. Vallai keq ta jo, e she që u kon hajr. Po, ka një po. Nëse të anulohet një diçka që është tepër e rëndësishme për ty, po. Edhe ke me kuptu shumë shpejt arsyen pse. Po, hajr është se të ndihmon në zhvillimin e karakterit, në personazh, në gjithçka, do më thonë, fiton mençurie, në çdo pjesë të jetës. Dijenije. Sa ma herë ti ban gabimet, më mirë kemi pas. Unë edhe, po, unë jam i bindur që se e akcepton situacionin, je shumë ma i fort situatën, falë situatën, si me liftu kundra qasaj situatës, pse e theva unë e kamën, pse se thej kushtrimi, pse se thej, me hinë qatë lojë, ti veç ka vunë, a, po tham, situacionin akcepton edhe vepron, o shumë ndryshe, o shumë fort. Unë e kam pas rastin 2023-ën, mos trasha 22-ën, a mas pandemisë, në ish Amfar Galla në 5 e gjysë. Kur më ka hi një gru me makinë, ma bo një papçka makinën. Papç. Amfar Galla ku? Në Cannes, Film Festival. Këtë të dojshë në mi bo gati. Film Festival Venecia. Backstage. Po, Amfar, po, Cannes është në, do më thonë, pa. Isha me, u dojshë me punu backstage që mi kry këtë punë. E të më ndodhi së dora, ja dula, ja femna, I'm so sorry të për ti, thash, o bo. I kisha ti mundësi. Ose mu tranu, ose ti çka thash, veç që kam thirrë sigurimin e Zvicrës, thash, ej, kjerri, thash, o qëto, policisë, thash, bane raportin, që thash, ku e kjo Zvicrës, thash, unë kam shku në galla. A besoni se trofë stacioni kam shku e kam kalu perfekt. Tash tjetër kush, rast e emin ish nalë. Po ish dëshpëru për situatën që i Po, ish dëshpëru, qysh më ndodhi mu, bash tash, kjo ka një farë të më thonë, Normal. A mo në shkollë. Ato reagimi. Reagimi. E që ato kam kuptu, akceptoj situacionin, reago. Mu më dur, mu më Po dur galla për... Nuk mundesh me i ndryshu. Bano me nerva sa dush, po nuk është e ndërtoni. A mo betohem, betohem çdo kush që atë moment ish nalë, se kjerë ke papsh, unë edhe dul edhe ja. Ajo farë, a di që airbag-o krejt. Po, a akceptova situacionin dhe vazhdova. Di që më ka ndodhur një njëjti rast. E çfarë akceptoje? Më ka ndodhur një njëjti rast në Gjermani. Aksidenti i parë dhe më i rrezikshëm që kam pas. Ë, tu shku me mor aeroplanin kom pas në mëngjes, për me shku me punu në incizim, bile më konë të shku një së. Brut, me po kjerë, kitë rrotë nuk shto. Kom dal kucit e thym, edhe era e Erbogit, se jum konë ju konshient, kur jum qu, era e Erbogit, diqysh sikur, sikur zjarr me era, diqysh, e bësha, hej, ati, mikët tem, qu, qu. Që kë kallëzu në Gjermani. Po, edhe që aty unë kom pas me shku me punu. Me shku me punu, apet se apet, unë e hiç si një isha dhimt. Kur kum hi në aeroplan, bro, dhimt, këtë më dhish, për prapë se prapë se isha do të me shku me punu. Qa ashtë? Me, në në atje, bro. Isha kam që më ka do. Mas 3-4 ditë, dhe isha, ua. Lajmaz, po harrojmë. Që që kom pranu që të cena, vde. Shumë interesant. Qa do bëjmë? Janë, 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 janë sene interesant me, me tregu kur e ki provu vetë, amo ka shumë power akceptimi. Shumë. Edhe nesër tash për shembull Big Amo Brother. momenti. Edhe në nëshosh, e akcepton, shkon rrugën tonë të kemi depërtu shumë bukur. A që se lifton, pse dolone, pse s'dula, pse ti je në atë fazën e depresionit edhe veç vunë. Edhe rrëshet. Edhe rrëshet, edhe ban gabime. Del ma zi se para se me hinë në Qashtu. Aman be mo me këtë derë, aman be mo me këtë derë. Akce... Me pranu edhe... Pranimi është shumë interesant. Me pranu situacionin. Ti mundesh është më stresu dhe me me pas pak overthinking për të ardhmen, ama për diçka që ndodhi. Ti a ke Sa që theva unë që të vej. Edhe nashta lenë e kjerit më ta marr. Ti vun, po është nashta është një farë shenjë se qatë mujtin. Unë e kam rastin. Qysh fol? 2019. Gënë, gënë, gënë kushtrimin? E, go kushtrimin? Bablo. Go kushtrimin? Në 2019, Po? ma kanë marrë lejen policia për 6 muaj. Po. Edhe une për një me sot që e kum dashtë profesionin që e bëj, ashtu nuk është që kum bo shumë për profesion. Adin s'është që kum punu të në kohë, në veten e mabi. E talentin e ki. Edhe, kur ma kanë marrë lejen policia, unë e kum nejtë veç në shpe. Edhe s'kom mujt me dal kërkun. Je, po. Unë e studion në shpe. Po. Edhe për 6 muaj det, unë në qatë kohë kur ma kanë marrë policia lejen, i kom pas 1500 followersa në Instagram. Edhe sot që kom pas naj video tek tuk e kështu, a din, as s'm ka ngu kërkush asen. Momentin që ja kom nis me punu qysh duhet, për 6 muaj det, i kom arrit me bo 70.000 followersa edhe miliona klikime në coverat që i bëjsha në Instagram. A përshe? Edhe fix në qatë kohë. A përshe? Do me thonë nuk unë sani ma i Ma i mirë mirë nashta se që ka më ka ndodhë. ndodhë. A qatë A moment- kur më ka ndodhë, se unë Je dëshpru. pa kërë s'moj, a din, ama e kum po që moj, edhe moj me bo diçka A po kuptosh, gjithë çka ndodh për njerëz. Unë ju tregova dhe kjo. në një mënyrë ose tjetrën, nëse nuk ish ndodh me ma marrë policia lejen, Kishi vazhdu unë qashtu. as sot s'isha qëto. E kishi vazhdu qashtu. Bravo. Po peshe? Pjesëmarrin këto e tana. A peshe? Tha me Është në potat mia, si ki qafte. Pjesë e pemës që vjen, që do të shkë këtë destinacion ku do shku. Normalisht e po. Edhe. Tash normal që gjithçka. Gjithçka për një arsye. Shumë zhek. He, a di qa, është një serial, në, kur del ne, e këshërni, është psycho, psychohistoria. Që e fol, që shme ndru të ardhmen. Është shumë fell. La, la psychohistoire. I bje, A të kishin liftu psychohistori i bje është S'ka, sa s'kishin me matematikë, Se ma morën mua. Ose të isha rebelu, ose... historia e të ardhmen. Qashtu i bje, Me vazhdu çat me zër. Me kamerë. jo makina, ua. Shumë interesant. Me matematikë. Po, Të rejtën edhe... do me thonë unë e kerën e kum përdor, se unë jetoj në katun. Po. Edhe tash, shkajsha veç në për rrugë të katuneve, a din ku s'ka polici, s'ka qarkullime, kështu, edhe u ku një farë restorani në mal. Çdo ditë shkajsha me pi kafe të qaj restoran. Edhe çdo ditë bëjsha video, se unë njina për covera me video në kerr. Edhe një shok i jemi, Ademi, mi bëjke gjatë rrugës që shkoj shumë kafe, atje, mi bëjke videot, po shkoj shumë pi shumë kafe, u kthej shumë, i postoj shumë, gjithë u konë që kjo, për 6 muaj ditë. Edhe u konë suksesi, Sa është normale. Po Tepër. thash, universi s'ban me san gabim? Nuk ban. Natyra, ç'është jeta. Benita! Ti mendon se o gabim. po, qepse u konë hajrë që ma kanë marrë. Benita! Toni, thire Favor Tomin. Është këtë energji. Hajde të provojmë. Qa të bëjmë? Tani më thëshim se s'pen gjetë Ha? ka ishin. More unë as leje s'kam. A ta dhan dënimin kështu me pagu lek në sen, a 6 muaj të vjen? Po. Bukur shumë, a? A ja. Dënimi u konë 200 euro edhe 6 muaj ditë leje. A, në Zvicër, 6 muaj leje, në Zvicër të ke shku shtu 10.000 euro dënimi. Ta, ta, Jo. Të pusin, 6 muaj. Ta që ka ndryshu ligjën në të na. Në Zvicër të pusin, ligj, Gjermania zero kundër. Gjina, Zvicër, Zvicër, Gjermania Në Zvicër edhe një kilo kam ha me kun ma shpejt. Maksimum e ki dokët 140. Ku? Zvicër, 110. Jo, 110. Ma shumë se 110 s'ka. Ja, ki ki. Po nuk i as 120. Po do s'ki 140? Amo tabel 120 në Zvicër s'ka, Nuk në s'kom po. Jo s'ka. 110, mas shumë. 125 ka pradori. Tera 140 s'do kurse. Ja, ja. Faktik. Jo, po. 120 është. Na e kena 130 e kush e ka patentën të E në qatë moment, në te kalim, 110 i gram në rrugë, 120 e kinë te kalim. Ama po më kupton. A ke po në herë tabel në Zvicër 120? Unë mendoj Gjobat i kanë rritë tash. që pjesën Shtrajta, edhe ju me tatime Lozon, vuni. jo Lozon. A, mundesh me jetu në Kosovë? Montreux, Geneve, i ki kitë 120. Seriozisht e kam. Tani edhe ki edhe kështu. Me qëtë biznisa, me qëtë? 120 është, mas 120, 125 më konë, 5 t'i lojnë, edhe në ti Po, 120, vedi, vedi, po. Nëse je 130 në autostradë, që të gjithë dënjë. Sinqerisht, kisha pas qef atë. A mu, 6 muaj ditë ka shku leja për eh, në zonë 50, jem punë 80. Zvicër, njerëzit më të ftohtë në Zvicër s'kin foto. Zik. Po që ta shoh, Ku në Kosovë? Apet i Zvicër ju ju mojnë Që thojnë njerëz funksionon ligji, vallai sa ka thënë. Qon. Po, hajde, më falë. Në Gjermani na jena... Unë i kam mi gjallart Gjermani katastrofa. Gjermania të Rrotull vitit këta shojnë gjeni. Edhe janë të ftohtë Gjermanët, janë shumë të ftohtë. Tash mo me këta shka ne këta me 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 Unë herë jam kenë refugjat mos shka shkoj. kanë. Ha? I herë jam kenë edhe mos Ja shkoj. dhe mu Gjermania. Ka Hamburgi më pëlqen jam kanë. Hamburgi, Frankfurti, ky Kölni, jo, ka qytete Ka. Gjermania. A që jeta, janë jeta, gjallë. besoj sa si janë Kosovë jeta mirë. Po që kjo liri ka sa dush. Ky kurs plaket. A di çka do thonë liri, free. Po. Këtë bota lufton për freedom. Këto vëlla shpirti qetësohet. A, unë e kam një që i kam kallëzu edhe edhe Lobit edhe Elionës, se edhe unë kam lind në Gjermani. e kam një lidhje kështu shumë të fortë me atë vend. Nuk e di pse. Me Gjermaninë? Me qatë vendin ku jam lindune. Ku është në vende? Është te liqeni Bodensee, që është që i takon edhe Zvicrës edhe Austrisë. A, baba jote vendosi më këtu Kosovë jetu. Çfarë legjende? 2001, po. Halal i koft, sa i fort. Edhe u konë për A mi thon, po, pse arsye, na se kena dridhet? ditë deri vonë, arsyen pse, amo kur u shku një herë me i marr motrat e mia në kindergarten, e ka po njënën prej motrave, vet, kështu në qësht të qerdhës, edhe të kojt edhe të mos u socializua, për din me e tjerë të kështu edhe për i me ka pas në atë kohë edhe nashta gjithë, nashta i kene përjetu edhe jo, bullizime e sene prej atyne, Po. din. Po ka jo vetëm mbiemri. Të vonë që ajo u konë momenti, Ta shoh që kur u mbiemrin, kthy në shpe, finito. atë ka kallëzu i ka thonë që do të më kthy, se nuk ka jetë. Shumë i fort, mar baba jot. Babi jem për shembull. Shumë i fort. Pasha Zotin, respekt. Që ka emrin? Me ide. Medi, respekt Medi. Se baba tonë, hala tutën në në Zvicrën e që përqenë. Babi jem është për shembull Edhe kanë benzin. A unë me pas benzin, pas tas, as një minutë s'kisha në Zvicër. Me ra benzin me në Zvicër, o vdekje, mare. Vlla, këtu e ki A, film. a po thu për pensionin? e, Pensionin e Zvicrës? 1065. Po, hala ka se rrinë Zvicër, tutën. Po. Në shu 100%. që Për shkak të sigurimit shëndetësor. Pa më çfarë shumë. sigurimi edhe ki edhe në E Kosovë. E o, ki dhe edhe këtu, po ju Babi ka jam me për ashtu që shembull. tuten. Paguje këtu, sa është me pagu? Sigurimin e shëndetësor. Nuk e di. Dikur 50 orë, 60 orë. që babi për shembull S'kam ide. gjithmonë Unë pse paguj për vetë. Po jo shkoni te doktore paguni cash. Po. Okej, fal. E, po thëm babi gjithmonë thot që unë nuk e pres pleqnin në Gjermani. Iu. Babi do me thonë nuk ka ble tokë në Gjermani, po e, i ka ble qëtu, për shembull që e ka marru shtëpinë në Kosovë, e ka ble banesa, do me thonë edhe babi e ndërton pleqnin e vet në Gjermani për në Kosovë, apo kupton? Ai veç thot m'ju ratu juve, a din si fëmi, me ditë që jeni okej. Unë e kum kry temën në shkollën, ja u kum ofru e mundësitë e tana, po për veti unë nuk kam qef mu plak në vend huaj. S'ka faj, bare. Që edhe mendoj që edhe ajo është shumë S'ka A, faj. a mo qëre, tash në e dorën zemër, atë s'po paragjykoj, amo shumica që janë shku, janë shku për me punu pak edhe mu kthy. E Qashtu. kanë pas që të sen. Atër, atër normal. Tani, normalisht se, se unë e besoj që asë të njoni së shku Për me mecë atje. Edhe ç'është ka po thotë që ke shok? Rrethonat. Po një edhe gjithmonë na ngrejt. Po shumica hala e kanë si plan kur shkojnë në penzi ose kur plakën, këty, për ata, krejt, si që më shamë dhe Eliona, krejt pasuritë që kanë, krejt njerëzit që e kanë, vinë e shqytën në Kosovë, marojnë shpia, e ngresh në borët, aty rritë banesat thjeshta, dhe çdo cent që e kanë, ka do që marojnë të një për fëmijë për sene, amo shumica, krejt i lojnë Kosovë, që gjithë e kanë Edhe nuk thujnë badihava që rinia ka ikë, se rinia po shkon, e si po plaken, po kthehen, apo kupton se vdekjen, kërkush nuk ka qef me prit në dhejt huj, apo kupton. Prenton kur janë dalë janë shku tri. Se kushtri ma qitë një sen n'men, unë e këna pas që të laf me do shok. Unë jam i bindum, veç se frika i mon. Me qitë Gjermania është tash dhe Zvicra një ligj, me orë një strong, me thonë, 80% shqiptarët. Jo frika. Mi jo, nxjerr, mi hek pi Zvicrë. Je gabim. Edhe kthehen vend vet. O mas 3 mujve kanë më falë me druka thonë mirë na ke bo. Po veç frika të dalë. O Ludo, unë mendoj fëmijat më, se përderisa edhe komoditeti. E sheh fëmin tonë. Valla ne kisha shumë një herë po. Përderisa i sheh fëmin me në shoqëni njerëzit pritojnë me anis jetës apet për s'dyti e për s'treti. A vëden? Do më thonë, e ka pas një jetë që u dal, so ka hek mu ambientu atje, mi ndrejt senet e kështu, po. tani apet me ardh, është problem, Ludës. është problem, unë po foli për... S'besoj që jena të marum për me ndryshu jetën 3-4 herë mrena Amo normal është ma interesant me ndryshu jetën 3-4 herë. Ma interesant është, po... Po, do të edhe me këshyrë ku është ma mirë. Po jo që mos harroj, jo në Itali e keni jetën e mirë, po plak. Itali o jeta film. Po, po, Zvicrë, Gjermano jeta ftoft. Ama lek s'ka, e te ju ka. Po ftoft. Jeta është e ftoft. Gjermani dhe në Zvicrë o jeta e ftoft. Energjia është e ftoft. Janë se tho Eliona dhe kushtrimi mirë ka, janë për shembull shkollat, janë krejt po. Me këshyrë hollë hollë, jeta është shumë e ftohtë. E tash ti në fund ditës, çka po don ti për jetës? Po ti hin e pyti njerëz në Gjermani që janë, vetë Gjermant janë ata që janë ka e nshujnë vendin e po, vetë. Po. Do me thonë, Gjermania të manë me pare e krejt, po në momentin që ti e ki siguru pleqnin për Kosovë, për jetesën në Kosovë, ajo është momenti që ki me pa që shumica shqiptarëve kanë më këty qëto edhe me prit pleqnin qëto. Ndersa rinia shkon e ik për me bu pare. Jo, në penzit, unë shatë shqiptarë që rrinë penzit, unë mendoj që është, është shumë zor me gjithë mesin, me gjithë një vend, ku edhe ki pare, edhe siguri, po edhe knatësi. Se qysh po thu vetë, në Gjermani e në Zvicër e ki ftoftësin, i ki tanat, po ndërkohë e ki sigurimin, e ki shkollën, e ki ligjet e forta. Në Itali... Po dhe në Kosovë i ki ligjet e forta. Kosova për që? I ka, po nuk po është niveli i Gjermanisë. Nuk është, të në policin e Kosovës, mu polici Gjerman, kurrë mi këtë tokë nuk ma kish falë, një dënim, që unë e kum hecë shpejt, kurse këtu në Kosovë, nuk e majnë men kur kum pagu një Oke, veç në rregull. A i ka po, kupton? Po, qa jo, qa të senat të një po ta bojnë, që tash ka tash janë freedom. Zvicër për një, për një parking e pagun 40 euro. Aty 40 euro, e veç të lodhë. Po veç... Këtu vlo vjen s'ki as dënime. Që aty fillon ju korreksia, po, në momentin ty ti a bosh nervoz kur dikush kur ti don me hek kerrin prej parkingut edhe ta bllokon rrugën njëri. A din sa herë më ka ndodhur mu në Kosovë? Mas pari mos me gjet parking mi trotuar me lon, a kisha guxu me lon në Gjermani a zotin a. Thash, me ekonomi shqiptarët kanë ecë shumë. Me nere. Zvicër, shqiptarët janë top në Zvicër me ekonomi, por ka jeta, besoj se krejt janë dakord me mu se jeta është zorshme në Zvicër. O, jeta në Zvicër prapë është ma e mirë. Ma mirë se në Gjermani. U, ani ma Gjermani. Unë shkoj bëj pushim në Zvicër, në vikend, unë dal, për me dal me shoq që dal në Zvicër. Se nuk më dilet në Ja, Gjermani o katastrofë. Prapë Gjermania në këtë pjesë është ma e dobët. Është rinia që Zvicra ka pësu se në 500.000 afër. Nuk e di. Të kjo pjesë ban më në ku heq. Me në Itali o kene jetën e mirë. Unë se krahasoj kur Gjermani me Kosovë, Kosova është një më mirë se është jetesa, mënyra të jetuar është shumë më e lirë, shumë më njerëz janë shumë më shumë më mikprica, amo mu më pëlqen dhe jeta në Gjermani. A jeti mirë tha, por në kafe ku të shkon të ta afjetë, të ta shkon i po ku të thot bezbezrane afjetë. Good morning, me të thot good morning. Kur i ki familjarët e tu, dhe që ti ki bërë. Të shkon ca bashkën në kafe të veta u lodhe. Po ti ke vlet në dëd. Amo që di po bëjë, që di po bëjë. Pra analizoj ma thellë shumë më fort. Po qaj për shembull ka nejt 8 vjet e gjys, pensionin e ka, në momentin që i bën 65 vjet i vjen pensioni për Gjermanisë. Do më thonë, për atë pjesën e pleqnisë është, okej, okay, e ka siguru, do më thonë, veten. Edhe, knej na, i kena ndrejsh punë deri në atë pikë që mos me hjek edhe, Unë jam e e që kjo mu kry mision jetësor. Kudo që t'jesh, Ludo edhe na në Gjermani. Di mu knaq se prap nuk ndikon veni, po është njëri, për shembull. Une edhe kur dal në Gjermani, une ma përpara dal në Zvicër me qef, normal, se jo, është, janë njerëz, janë, është, mas pari muzika, do këtë që jenë Kosovë, la. Po, po. E në Gjermani, une kur dal me shoqet e mia, une edhe prap se prap knaqna, pa marrë parasysh sa të ftoft janë njerëz, se përse janë ata të ftoft, atë nuk do me thonë që ka me ndiku në ty. Kur e ki të rrethin tonë, prap duhet me pranu faktin që në Gjermani, në momentin që që dikush që je ndrysh, veshësh bukur, ose Kanë xhelos shumë gjermanë. Ka, Varet, varet çfarë shteti je, nëse jena e katun diçka të janë shumë paragjykues. Unë në shkollë vetë jam bullizu, pse, Do të mund jo, a? Pse jam vesh, pse jam bu, pse ku kesh, pse mirë na merr rrjetë sociale. Janë, janë një me inatçore dhe arroganta. Po. Unë jam kon në, në Suedi, jam hyp në, në Malmö, në Flixbus, a Flixbus? Po, Flixbus. Po, Flixbus. E, kom pas me ardhë në Hamburg. Edhe u pata vonu pak për me shku deri te autobusi. Edhe tash e kom nxjerr biletën, po nuk e pajsha kërkun numrin që po shkruan Flixbus, me këshyra është e njëjtë me biletën që e kam. Edhe tash ai kondukteri shkon jashtë, edhe pe ja bëj anglisht tash fal, a është që ky autobus? Edhe tha se di. Edhe hypi në autobus, kur jem dalë përpara, e por që është ai autobus dhe jem hyp. Do më thonë, të mërshëm. Tani, në biseda, për shembull me, e kam një shok në Zvicër, në Sankt Gallen, shumë i suksesshëm, është IT, Google Premium Member, është shumë i fortë, edhe ma bëjke që kjo pjesa e sjelljes të gjermanve edhe zvicranve, pse dallën, për shembull nëse shkon nëpër markete ose nëpër qendra tregtare dhe kështu, mënyrën që sillen punëtorët gjermanë edhe qysh sillen ata që punojnë në Zvicër është nata me ditë, se në Zvicër janë shumë ma të sjellshëm se në Gjermani. Edhe demek që ndikon mirëqenia sociale edhe rroga që e merr ti për qatë punë që e bën. Do më thonë Gjermani shumica nuk janë të kënaqur me rrogën për punën që e bojnë. Në Zvicër nuk është fort që ky problem. Jo. E për që ata ndikon edhe në sjellje edhe në gjithçka. A di sa mungesë, sa mungesë ka Gjermania për qysh i thuhet për shqip për Kindergärtner? Fuqi punëtori për qerdhe. Për qerdhe, për spitale, për spitale, për, do me thonë, të merë, të merë, pse se s'jon ka paguhen, si duhen. Po, Gjermani pagush, ma mirë kur s'punon. Edhe jon krejt, jon krejt, A është ashtu, Gjermani po... Që kjo është problemi ma i madh i Gjermanëve. Në shkollë e kena diskutu qëto, a besom ludo në shkollë... Jo ma mirë po njëjtë, po pa punu heq. Unë s'kisha punu, kisha i në Kosovë. Në shkollë e kena diskutu që ti, do me thonë e kena stër diskutu në gjuhë gjermane, kena mbledh argumente pse njerëz që nuk punojnë, paguajnë gati si njëjtë si do që shkojnë e punojnë 40 orë një javë. Po da ke po punëtori E që ta ka gabim Gjermania, po ndërkohë e ka të mirë se ju ofron të njëjtë. Zvicra s'ta e po, që shka lajtë. Zvicra të lon shpirt. Make sense. Zvicra o business vlla, pare, pare, pare. Po janë, s'ka. E ki socialen, ama pa ta morë shpirtin, s'ta jep socialin. Po, në Gjermania veç... Shtet social. Po. Shtet social. Kena fat pas temat mija shtë. Ne prishëm. Pse?